Tetëm dhjetë shkurti shënon finalen e madhe të Big Brother VIP. Vetëm edhe një ditë në ndoan nga finalja e madhe së premtës, ku pjesë marrës janë 4 finalistë. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin BIS. Finalistët Donaldi, Angel, Ilirje, Beniada kanë vetëm edhe një ditë brenda shtëpisë për çmimin e madh plot 100.000 euro. Nata e së premtës pritet të jetë madhështore dhe me shumë surpriza. E njëra nga kurrishtjet e të gjithve është nëse Beatrixa do të marrë pjesë të premtën në spektaklin e Big Brother VIP. Nga burimet të sigurta është marrë vesh se këngëtarja do të jetë e pranishme në spektakl për të pritur nëse i dashuri i saj do të fitojë. Kujtojmë se Trixa ka thyer heshtjen dhe ka postuar imazhe nga pushimet e saj luksoze në Dubai.